ditë prej ditësh vjen Muhamedi Aleyhisselam, e dini që ka bërë shaka me sahabët, me shokët e vetë, me Hazreti Bilalin. Çfarë bënë? I vjen mbas shpinë dhe ja mbyllën syrin. Muhamedi Aleyhisselam, pejgamberi Allahut, keni parasysh që teneu është praktikuar më parë, kur nuk kishte Facebook, si thash, se ne bëjmë. Edhe vjen ja mbyllën syrin Hazreti Bilalit. Keni parasysh aty që është mbyllur syrin, duhet ta prekë. Këtë dora, ta shohë kush është. I thot kush është. I thot Gjeni. I thot Bilali Mosje Bubekri. I thot Mosje Omeri. Ja. Mosje Othmani. Ja. Mosje Aliu. Ja. Edhe e hek duart, Muhamedi Aleyhisselam prej Sirit, o Bilal, pa nuk ma diktove zëri kush jam unë. E di qëfar i thot Bilali, radiallahu anhu. Ja, Resulullah, ta diktove zërin, por do isha halatim i bashkë duart e sritë e mi. Ta ditoha zërë shumë, kisha qefë të mbashë mërësi ishtë ende. Qish, ku mi bure duart në si, e disha që jetë ti, por nuk dojshat ti jetë të duart prej sive dhe mi. Të mbretë Resulullah.